Opinioni i dytë i Komisionit të Venecias, i cili shpartalloi skenarin e Ilir Metës dhe Sali Berishës për sabotimin e zgjedhjeve lokale të 2019-s, ka mbyllur çdo mundësi për përsëritjen e këtyre zgjedhjeve. Gjykata kushtetuese do të konfirmojë këtë ditë opinionin e Venecias. Zgjedhjet lokale do të mbahen në vitin 2023, por megjithatë 7 bashki të rëndësishme në vend janë me kryetar të komanduar ose me kryetar pa mandat, siç është Bashkia e Shkodrës. Këto njësi vendore përflitet se janë piketuar nga Edi Rama për t'i kaluar në duart e Lulzim Bashës, në kuadër të presionit ndërkombëtar për balancimin e pushteteve në Shqipëri, pas çmendurisë politike të Ilir Metës dhe Sali Berishës, dyshe e cila e la opozitën pa asnjë pushtet, në kuadër të luftës së tyre kundër SBA-ve dhe reformës në drejtësi. Tashmë që Sali Berisha është shpallur non grata, ndërsa Ilir Meta është asgjësuar politikisht bashkë me bandën e tij të korrupsionit LSI. Perëndimi kërkon që opozita të marrë pushtetin që i takon edhe në nivel vendor, pasi përfaqëson mbi 500.000 zgjedhës. Nëse gjykata kushtetuese do të shkarkojë Ilir Metën, duke konfirmuar vendimin e kuvendit, Meta largohet automatikisht nga presidenca. Në këto kushte vendin e Metës e zë kryetaria e kuvendit Lindita Nikolla, e cila do të dekretonte menjëherë zgjedhjet e reja në 7 bashki të vendit. Edi Rama deklaroi pas fitores së mandatit të tretë se nuk do të merret me opozitën apo me problemet e saj, sikur Edi Rama të mbante premtimin e dhënë pra të mos kundërsulmonte, por të përgjigjej për akuzat e opozitës në kuvend dhe të jepte sqarimet e nevojshme për çdo kritik apo dyshim që ka Partia Demokratike. Linja e foltore së Berishës do të kishte mbetur e marginalizuar ose të paktën një segment i veçuar jashtë sistemit politik. Edi Rama sigurt ta lër faktorizimin e Sali Berishës dhe Ilir Metës, aq më shumë krijohet mundësia që politika e tyre të jetë dytësore. Ndërkohë që ai pra PS dhe PD të ecin në autostradë, por futja e debatit të Berishës në autostradën politike ka një qëllim të caktuar, sidomos në atmosferën e luftës së ftohtë që Edi Rama ka me ambasadoren amerikane Yuri Kim që prej prillit, por Rama ka çuar fjalë tek amerikanët se nëse nuk largohet Meta ai nuk do t'i zbojë të tijët. Por përse Partia Socialiste nuk jep një qëndrim politik të fortë ku pret që gjykata kushtetuese të shkarkojë Ilir Metën siç e ka vendosur kuvendi, të paktën ta elaborojë me deputetët e saj me panele, sepse Edi Ramës nuk i intereson largimi i Metës. Madje, po ndihmon për ditë më fort që Sali Berisha dhe Meta të krijojnë partinë e tyre me një pjesë sa më të madhe të PD-së së sotme. Ndryshe jo vetëm mandatin e 4 ta harroj, por edhe këtë të tretin e ka të përgjysmuar, siç ndodhi me Zoran Zaevin, të paktën në zgjedhjet e ardhshme lokale. Me heshtjen e SPAK-ut dhe të strukturës së antikrimit ndaj personit non grata Sali Berisha, duket sikur jemi në vitet 98-2005. Kur për rikthimin në pushtet ai dishte Shqipërinë me turma që i vërsulte me hunj, armë tanke dhe nuk e prekte askush. Është e qartë tashmë që për vetëmbrojtje para SBA-ve dhe drejtësisë, Berisha synon fronin e PD-s duke kërcënuar nëpër foltore në Facebook e media se pas marrjes së partisë do filloj luftën për të marrë pushtetin parlamentar dhe ekzekutiv me protesta e trazira. Ai po e thot troç se do nxis dhe do bëj protesta që nuk janë parë këto 30 vite, ndërsa SPAK dhe policia heshtin pa çka se e kanë parë çfarë lloj protestash ditë të bëj Sali Berisha për të marrë pushtet. Shërbimet e sigurisë publike dhe organet e drejtësisë nuk duhet të veprojnë pasi Sali Berisha të uzurpoi PD-n dhe në logon e saj të bëj protestat e dhunshme publike si në 14 shtatorin e 98-s, por sipas ligjit duhet ta kapin për veshi tani që po i nxit trazirat publikisht. Projekt buxheti i vitit 2022 është diskutuar sërish sot në Komisionin e Ekonomisë. Ministria e Linjës Delina Ibrahimaj është përplasur me demokratët për koncensionet. Nën kryetarja e PD-s Jorida Tabaku ngriti shqetësimin e kontratave koncensionare në buxhet, ku duke i referuar një raporti të KLSH-s, tha se për të paktën 5 kontrata koncensionare në 4 prej tyre në shëndetësi, ne po paguajmë nga buxheti i shtetit dhe nuk po marrim shërbim. Demokratët ngritën pikpyetje që për sa kohë është pallur krizë energjetike, pse nuk është reflektuar kjo e fundit në buxhet. Në përgjigje ministria Ibrahimaj tha se qeveria ka parashikuar një garanci sovrane prej 8 miliard lekësh për të përballuar krizën energjetike, duke shtuar se rritja e çmimit të energjisë nuk do të prek konsumatorët dhe bizneset e vogla. Sa i takon buxhetit të parashikuar për institucionet e vettingut, Ibrahimaj tha se mbetet i njëjti. Edhe në Komisionin e Medias u bë pak sherr teksa diskutohej mbi projekt buxhetin 2022. Ministria e Arsimit e Viskushi ishte në dëgjes me deputetët në kuvend, por këta të fundit, sigurisht demokratët, e vunë me shpatulla pas murit për gjendjen në të cilën ndodhet arsimi në vend. Deputeti Luciano Boçi tha se situata në tërësi është një mjerim. Ai i kërkoi kushit faljen e tarifave studentore si një stimul shumë i mirë që studentët të vaksinohen. Boçi i kujtoi ministres mbylljen e Universitetit të Elbasanit pasi nuk ka financim, mungesa e mësuesve në 10 vitet e fundit dhe pagat e ulta të tyre ishin të tjera shqetësime alarmante që demokrati i përplasi ministres Kushi. Mirë po kjo e fundit u mjaftua me një moral të vogël që i bëri deputetit të opozitës, se si flet kushtue, se si nuk e turp, e të tjera si këto. SPAK njoftoi se me kërkesë nga Gjermania dhe Holanda ka nisur hetimin për 13 kompani call center në Shqipëri.
Pronarët e të cilave akuzohen me prova se u kanë zhvatur vlera të mëdha financiare shtetasve të huaj, duke I mashtruar me premtime për fitime të mëdha. Nëpërmjet investimit fals me kriptomoneda dhe kompani fantazma, shefat e spakut bëjnë mirë që I futen hetimeve për këtë organizat kriminale, por nuk ka pse lodhen kot me vërdallisje pas gjurmëve që shkojnë deri në Ukrainë, Rusi e Izrael, kur përball ka dy ujqërit që kanë ngritur këtë skem mashtrimi në qendër të Tiranës me call center burs. Janol Sirama, vëllai I kryeministrit Edi Rama dhe Amant Josifi, këshilltari ministres Olta Gjaçka kur drejtonte Ministrinë e Mbrojtjes dhe përsëri këshilltari I saj në Ministrinë e Jashtme dhe përfaqësuesi I kësaj ministrie për thithje investimesh nga diaspora, sa për referencë të SPAC, kompania me qendër në Tiranë, quhet Milton Group, zbuluar nga agjenci hetimi dhe etiketuar nga mediat ndërkombëtare si fabrika e mashtrimit, që fut në kurth dhe zhvat qytetare biznesmen nëpërmjet telefonatave për investime online. Amant Josifi ka qenë ishortak me Olsi Ramën në kompaninë e telekomunikacionit dhe telemarketingut Pegasus Communications deri në muajin dhjetor 2017 kur bën sikur shitën pjesën e aksioneve. Një kompani ndërtimi e themeluar në vitin 2014 me vetëm 100.000 lek kapital ka arritur të marrë 40 tendera me vlerë miliona euro me procedura të dyshimta me paracaktim, klientelizëm dhe falsifikime. Kompania SMOVA Taxi lidhet me emrin e biznesmenit të ndërtimit Xhevat dha Taxi, një personazh me dosje histori plagosjesh dhe qarkullim të parave të dyshimta I monitoruar nga organet ligjzbatuese. Sipas një dosje që disponojmë, Xhevat dha Taxi ka krijuar një lidhje klienteliste me kupolën e Bashkisë së Shkodrës, me në krye Voltana Ademin duke marrë 25 tendera të dyshimt, me bashkime formale dhe klienteliste me garë formale dhe në disa raste pa konkurrencë, si dhe me Tonin Marinajnë e Malësisë së Madhe, nga I cili ka marrë 12 tendera të dyshimt. Një vit më parë në 14 tetor 2020 Xhevat dha Taxi u arrestua me urdhër të prokurorisë së Durrësit, si dhe u mbyll në burg përkohësisht nga gjykata në kuadër të një operacioni kundër korrupsionit dhe ndërtimit paligjshëm të një karburanti në aksin rrugor Plepa Kavaj, për të favorizuar biznesin e karburantit të shkruar një hyrje dalje në rrugën kryesore, duke I sjellë shtetit një dëm prej 200 milion lekësh si dhe pasoja të tjera. Teksa SPAC ka nisur hetime dhe arrestime masive për vjedhje me tendera, Xhevat dha Taxi, Voltana Ademi dhe Tonin Marinaj kanë nisur të bëjnë letrat për tenderat e radhës korruptiv, për të cilët do t'japin detaje në vijim. Pas shkundjes që I bëri Rama, radhën sot e kishte ministri Niko Peleshi. Ministri I Mbrojtjes mlodhi kryebashkiakët dhe prefektët për rrezikun e përmbytjeve që e presin vendin me nisjen e sezonit të shirave. Peleshi kërkoi bashkëpunim të ngushtë të drejtuesve të pushtetit vendor për të marrë të gjitha masat për përballimin e pasojave që mund të sjellin rreshtjet e shiut. Peleshi I paralajmëroi se vendi ka hyrë në zonën e riskut të lartë në këtë drejtim dhe për t'i parandaluar nuk kanë çfarë të bëjnë, por të paktën të menaxhojnë pasojat. Pra dëmi do bëhet, këta thjesht do menaxhojnë dëmin. Zot na ruaj. Ministri I Mbrojtjes tha se qeveria ka menduar një mbështetje financiare mbi 20 milion dollar për emergjenca civile. Shoqata e personave me dëmtime të shtyllës kurrizore ka ndalë sot në protest para kryeministrisë. Kjo shoqatë nuk ka marrë pagesat e indeksimit dhe pagat që shteti u jep qytetarëve që u shërbejnë këtyre personave me aftësitë kufizuar nga periudha 2005-2010. Ata kërkojnë nga qeveria që këto detyrimet I parashikojnë në buxhetin e vitit të ardhshëm, që Ministria e Shëndetësisë të nisë shpërndarjen e tyre. Në rast se qeveria nuk plotëson kërkesën e tyre, ata paralajmërojnë një paditëre për shtetin shqiptar në Strasburg. Borxhi total që shteti na ka ne është 120 milion euro. Pra këtë borxh me ndarjen territoriale ja kanë lënë bashkive të na japin, por ne mendojmë se është tagër I buxhetit të shtetit. Ne I kërkojmë kryeministrit që vendimet ekzekutive të gjykatës ndaj nesh ti parashikojnë në buxhetin e vitit të ardhshëm, shprehen ata. Megjithatë thonë se kanë besim te kryeministri Rama dhe te sensibilizimi I tij për të mbajtur një premtim që po vetë ua ka dhënë. Detajet të reja dalin në dritë për ekzekutimin mafioz të dy ditëve më parë në Laç. Mësohet se ish efektivi Xhelal Reçi mund të jetë ekzekutuar nga antarë të një grupi kriminal nga Fieri, vend ku rezultoi I vjedhur edhe automjeti tip Toyota që përdorën atentatorët. Disa persona me precedent kriminal që jetojnë në Fier janë shoqëruar në komisariat për t'u marrë në pyetje. Në polici është shoqëruar edhe djali I viktimës Besnik Reçi, pasi telashet e këtij fundit janë pista kryesore që grupi hetimor ka në qendër të hetimeve. Besnik Reçi dyshohet të jetë I përfshirë në disa ngjarje kriminale në Fier, Durrës dhe Lezhë, por nuk është arrestuar asnjëherë për asnjë vepër penale. 28 persona janë vënë pranga pas një operacioni ndërkombëtar të udhëhequr nga Europol, ku ka marrë pjesë edhe policia e shtetit. Në shënjestë ishin grupet kriminale në fushën e krimeve kibernetike. Kjo veprimtari kriminale përfshinte përdorimin e disa aplikacioneve në telefonat celular të cilat lidheshin me bankat për të kryer transferime dhe blerje në mënyrë të paligjshme. 28 arrestuarit akuzohen për mashtrim me transaksione. Në vijim të këtij operacioni ndërkombëtar, të gjitha vendet pjesëmarrëse do të promovojnë fushat duke përdorur hashtagun #sellsafe për të ndihmuar shtetasit e tyre që të kuptojnë rreziqet e mashtrimit gjatë tregtisë në rrjet.
Gjatë ditës së Jos, ku autoritetet ushtarake e politike greke vizituan varezat e ushtarve grek në Bularat dhe Këlcyr, me në kryeministrin e jashtëm plotësues Andreas Kacanjocis, mediat shqiptare nuk vurën e kleçkën e kësaj vizite, por humorën më shumë me fasadën, homazhin ndaj tokës së larë me gjak kacifasit dhe fjalët e thëna nga të dërguarit e Athinës për të rritur rejtingun politik të elektoratit ekstremist të Nea Demokratias, tani që është dukur agimi art, ishin vetëm maja e icebergu të asaj shfaqeje. Misioni i fshetit delegacionit grek që thiri Vangel Dulen dhe deputetin socialist minoritar ishte pikërisht sensusi i popullsisë që bëhet në vitin 2022. Athina ka përgatitur një plan të ollësishëm për të larguar hijet e regjistrimit të vitit 2011, ku Greqia u zuga fil si pasojë e krizës ekonomike e ku doli numri real i minoritarëve në Shqipëri. Këtë herë, siç e bëjnë të ditur edhe mediat greke apo edhe gazeta Euroactive e Brukselit, Athina ka mobilizuar të gjithë armatën e homogjenëve. Pra të gjitha tyre që kanë dokumente greke që të bëjnë deklarimin komsi greke dhe ortodoks në regjistrimin e vitit të ardhshëm, siç mësohet qeveria e Kyriakos Mitsotakis, i ka bërë i bën presion Edi Ramos që të mos guxoj të pengojë këtë operacion, duke e kërcënuar me veton greke për hapjen e konferencës ndërqeveritare me Bashkimin Evropian. Sot vazhdon dita e tretë e punimeve të samitit të klimës në Glasgow të Skocisë. Dita e sotme do t'i dedikohet financave ku synimi do t'jetë mobilizimi i ekonomive, i cili përshkruhet si etik në limitimin e temperaturës globale me 1.5 grad. Presidenti Biden dhe liderët të tjerë botror u larguan nga samiti i Kombeve të Bashkuara për ndryshimet klimatike një ditë më parë, me një marrëveshje për të frenuar emetimet e metanit dhe për t'i dhënë fund shpillëzimit deri në vitin 2030. Biden kërkoi falje për tërheqjen e Trump nga marrëveshja e klimës së OKB-s në Paris, si dhe kritikoi Kinën dhe Rusinë për mos pjesëmarrjen e tyre në samit. Zgjedhjet në shtetin Amerikan të Virginias konfirmuan se po shtohet pa kënaqësia ndaj demokratëve në pushtet dhe presidentit Joe Biden. Republikani Glenn Youngkin fitoi garën për guvernator dhe kjo ishte një befasi për të gjithë pasi një vit më parë. Qytetarët e këtij shteti votuan në mas Bidenin dhe demokratët e tij për 12 vite me radhë. Kandidati fitues kishte mbështetjen e Donald Trump që prej fillimit, demokrati Terif McAuliffe humbi me gati 2 pikë disavantazh kundrejt Jonkinit dhe mendohet se u penalizua për qëndrimet mbi abortin, rolin e prindërve në shkolla dhe për çështjet kulturore dhe racore. Republikanët patën një garë të ngushtë edhe në New Jersey, ndërsa nuk pati surpriza në New York, ku afroamerikani Eric Adams zëvendësoi Bill de Blasio në bashki. Gara në shtetin lindor të Amerikës u pasi një test politik për Biden 10 muaj pas zgjedhjes si kreu i shtëpisë së bardhë. Dy makina tip BMW, letra nga Fidel Castro dhe shtëpia që u dha prindërve të tij, janë në mesin e aseteve të ikonës së futbollit Diego Armando Maradona, që pritet të dalin në ankand më 19 vjetor. Të ardhurat do të shkojnë për 5 fëmijët, pa borxhet e mbetura në pritje të hetimit për njohjen e aftësisë së 3 fëmijëve të tjerë. Lista përfshin gjithashtu paketa aksionesh, një apartament në Mar de Plata dhe sende të tjera personale. Mallrat me vlerë sentimentale të tilla si bluzat e dhuruara nga lojtarë të tjerë në funeralin e Maradonës janë të përjashtuara. Gjithashtu në listë janë piktura, pulovra, këpucë, një kitarë, kravata dhe kapele të Maradonës. Ofertat mund të dorëzohen deri më 15 nëntor.